Blerando shpreh dëshirën për të njohur më shumë Albën. Alba është një nga vajzat më simpatike të këtij edicioni të Big Brother VIP Kosova 2 dhe duhet pranuar tashmë që me hyrjen e saj në shtëpinë e famshme ka rrëshur vëmendjen e disa prej banorëve. Përveç Azemit dhe Lombardit, duket se ajo ka ftuar edhe zemrën të një tjetër konkurrenti, po flasim për Blerando. Ky fundit po qëndronte me të në obor, tekse ka flirtuar dhe shprehur se dëshiron të njohë më shumë. Vetëm shokën që Alba ti i antitekste, sepse është shumë e njohur dhe më e mirë. Ka që kërkesa e ti drejtuar vëllait madh. A i vazhdojmë, kështu po fshihet pas teksteve, nuk po tregon emocionet e saj të vërteta. Teksa po flisim për kohën e mirë të ulur pranë njëri tjetër, Blerando shtoi: sa të kemi ty në shtëpi, do të kemi gjithmonë energji pozitive. Alba ndërkohë e kputi shpresat Lombardit për të pasur diçka më shumë, po ashtu edhe Azemi. Të shohim ç'do të ndodhë në këtë rrugëtim që Blerando do të shëronte të nisë me të.